Përshëndetje zoti Çuçi, faleminderit që pranuat kemi së bashku këtë komunikim. Së pari uroj t'jeni të gjithë mirë, ju dhe familja juaj. Përshëndetje. Zoti Çuçi, po e nis më njëherë me një pyetje të drejtë për drejtë. Kjo situata me koronavirus, ky vet izolim për një kohë kaq të gjatë, edhe për një kohë të pacaktuar se nuk e dim sa do të zgjas. Sa ka ndikuar në sektorin e bujqësisë? Në radhë parë duhet të themi që Shqipëria ka qenë nga vendet që ka marrë masat më të forta në kuptimin pozitiv të fjalës për të parandaluar për hapjen e COVID-19-s, por në asnjë moment, asnjë ditë, në asnjë çast kjo gjë, kemi qenë shumë kujdesshëm që kjo gjë mos të preki në përgjithësi sektorin prodhues, por në veçanti atë të bujqësisë. Kështu që për sa i takon pjesës garantimit, sigurimit të zinxhirit ushqimor, që lidhet që nga çështjet logjistike që kanë bërë me transportin e deri pastaj me prodhimin dhe shkuarjen në tregje, besoj se gjatë gjithë saj kohe as pak të zakont, të vështirë për Shqipërinë, por jo vetëm, se është për gjithë botë, sektori bujqësisë nuk ka ndaluar së prodhuari dhe së shpërndari në tregje të prodhimeve bujqësore. Atëherë më lejoni t'ju them, janë garantuar në mënyrë të plotë, më fal, edhe eksportet, pa të cilat sektori sigurisht do çalonte shumë. Unë sot mora disa statistika nga drejtoria e doganave për të parë impaktin që ka pasur pikërisht kjo situatë në eksportet e prodhimeve bujqësore, dhe me kënaqësi pash që duke i krahasuar me marsin e 2019-s, pra marsi 2019 me marsin e 2020-s, kemi rreth 18% më shumë eksporte në 2020-n se sa në 2019-n. Ky është një fakt që vërteton pikërisht këtë gjë që ne morëm të gjitha masat që mos cënohej pikërisht pjesa që lidhet me prodhimet bujqësore. Zoti Çuçi, dje në News 24, nuk e di sa keni patur kohë dhe mundësi ta shikoni, por është transmetuar një kronik që na njihte me një situatë tjetër, nga kjo që ju përshkruani në Frakull, të Fierit, ku lule shtrydhja atje ka mbetur stok, rrezikon të hidhet sepse për shkak të situatës që po kalojmë, edhe lule shtrydhja përmban vitaminën C që ne aq shumë na duhet për këtë periudhë që po kalojmë. Po, është e vërtet, janë disa produkte, është luleshtrydhja, është kastraveci, kastraveci i vogël, ai që quhet me gjëmba, që në fakt kanë pasur një rënje të eksporteve dhe rënje të çmimeve. Kjo gjë nuk lidhet drejt për drejt me funksionimin e sektorit, kjo gjë lidhet me uljen e kërkesës nga ana e tregut për këto produkte. Pra nuk ka shitja? Nga, sigurisht, në këtë rast, por nuk ka pasur fluksin në eksportit që ka pasur vitet e tjera apo produktet e tjera në Shqipëri. Dhe përshkak të uljes e çmimit, edhe përshkak të mungesës e kërkesës nga tregjet e huaja, sigurisht që ka pasur dhe një problematik që lidhet pikërisht me këto dy produkte, pra me kastravecin dhe me luleshtrydhjen. Ndërsa për pjesën tjetër të gjitha produkteve, unë mbere me kënaqësi që ka një rritje goxha të rëndësishme për sa i përket niveleve tona të eksportit. Mos harrojmë që në 2019 ka qenë një vit shumë i mirë për eksportet, dhe të shohim që muaji mars i 2020-s është më mirë se sa muaji mars i 2019-s, po ashtu tremujori i parë i vitit të 2020 është më i mirë në eksport se sa tremujori i parë i vitit 2019, kjo sigurisht që na
tregon që sektori i bujqësisë nuk ka ndaluar për asnjë sekond, pavarësisht problemeve të vogla që ka pasur dhe pavarësisht, siç thash, me disa produkte që nuk lidhen me funksionimin e sektorit, por lidhen me mungesën e kërkesës nga ana e tregjeve të huaja. Jo, kuptoj, po si, gjithsesi është mirë këtyre, edhe lulështrydhja është këtu. Jo, kuptova, po gjithsesi është menduar një zgjidhje që mos mbetet stok lulështrydhja kastraveci, mos hidhen. Si keni menduar ta zgjidhni? Ne në sigurisht në politikat tona një vend rëndësishëm ka pasur fuqizimi i industrisë përpunuese dhe ne kemi një nga kompanitë që ka aplikuar për fondet e IPARD-it në vitin 2019, ka rezultuar fituese, kemi lidhur kontratë dhe ai brenda 10 ditësh në Mosgaboj do të jetë gati me implantet e reja të përpunimit dhe pajisjet e reja të përpunimit, ku një nga gjërat pozitive që vjen në situatën e krijuar për disa produkte është pikërisht rritja e kapaciteteve përpunuese të kësaj kompanie edhe për produkte si që është lulështrydhja. Qa do të thotë kjo? Kjo do të thotë që të paktën deri në një nivel minimal të garantimit të kostos të fermerit për rritjen e lulështrydhës, do ta garantojmë me tregun e brendshëm duke e çuar atë për punim. Pra, sigurisht çmimi që produkti blehet për qëllime për punimi është më i ulët se sa çmimi për qëllime eksporti apo për tregje apo për tavolinë, është sigurisht më i ulët, por të paktën garantojmë kostot e fermerëve që për shkaqe të tilla siç është rasti i situatës së krijuar nga Covidi, pra i mungesës kërkesës nga tregjet për lulështrydhje në rastin konkret, pa? Të paktën do mbulojmë ato pjesë të kostos duke fuqizuar sektorin përpunues dhe duke garantuar shitjen ke sektori përpunues. Kjo ka qenë që në fillim një nga shtyllat tona të politikës për të rritur dhe garantuar një zhvillim qëndrueshëm të produktit bujqësor në Shqipëri. Ju kuptoj. Ndërkohë, për shkak të situatës, njerëzit qëndrojnë në vetizolim, pra të mbyllur në shtëpi, siç edhe kërkohet vazhdimisht nga qeveria shqiptare. Thon kjo, jam kurioze të di, mbjelljet e pranverës janë kryer apo jo? Në fshat lejohet të bëhen të tilla punë apo jo? Po, faleminderit edhe përfitoj nga rasti që t'i bëj thirrje edhe një herë të gjithë fermerëve, të gjithë atyre që punojnë në fshat, që punojnë tokën, që rrisin bakti, mbashtrojnë bakti, të gjithë ata janë të lirë të vazhdojnë punën e tyre me tokën, me baktin, me fshatin, me fermën e kështu me radhë. Nuk ka pasur në asnjë ditë, në asnjë sekond kufizim të lëvizjes së tyre për shkak të punës në bujqësi apo blegtori. Kështu që ata kanë vazhduar dhe do të vazhdojnë të qetë të punën e tyre për gjithë proceset për cilat ka nevojë sektori. Një nga fermerët më shkruan, zoti ministër, si na e garantoni ju që duke dalë ne në punë edhe duke kryer punët tona nuk do të infektohemi nga koronavirusi dhe nuk do të shpërndajmë atë edhe tek të tjerët. Duke marr masa mbrojtëse me maska, me doreza, me disinfektime përpara punës dhe mbas punës. Të gjitha ato masat që i dëgjojmë shpesh në televizion dhe që janë të domosdoshme për parandalimin, duhet marrë edhe nga fermerët në mënyrë që mos të transmetojmë smundin në qoftë se e kemi dhe mos ta marrim në qoftë se shkojmë në ambiente të cilat mund të jenë me prezencë të COVID-19. Pa diskutim, në asnjë sekond nuk duhen neglizhuar masat për parandalimin e transmetimit të COVID-19. Kjo është e pa diskutueshme. Ajo që themun lidhet me kufizimin e kohës të daljes të fermerëve në fermë, në fush, apo të angazhimit të fermerëve me punët e bujqësisë apo të blegtorisë.
Një kuptoj. Zoti Çuçi. Masat duhet të jenë pa diskutim, duhet merren deri në një. Një kuptoj. Situata deri tani duket e mirë, edhe pse ka mbi 2 javë që Shqipëria është në vetizolim, në karantinë, edhe numri i të prekurve rritet nga dita në ditë. Por nëse kjo situatë vazhdon, se asnjë nuk e di sa do të zgjas, edhe pse kjo është një pyetje vazhdueshme që ne të gjithë bëjmë. A do të ketë ndikim në sektorin e bujqësisë dhe nëse po, çfarë lloj ndikimi do të ketë? Atëherë, deri tani edhe nga statistikat që sapo ju citova, situata duket nën kontroll, duket mirë, nuk ka probleme. Askush nuk e di sot në botë na thot me siguri se sa do zgjasë kjo situatë dhe se sa dhe ç'a impakti do ketë në ekonomi, po sidomos në pjesën e ekonomisë si lidhet me shërbimet, duke mos pasur një panoramë të qartë, edhe një parashikim të qartë, edhe ne s'mund të bëjmë dot një parashikim të qartë të rënjes së kërkesës për produktet bujqësore që lidhen me atë pjesë të ekonomisë që lidhet me shërbimet. Pra këtu e kam fjalën për turizmin, për restorantet, për hotelet që konsumojnë produkte bujqësore. Kështu që duke qenë se pa diskutim ne do presim një rënje të kërkesës nga tregu, pa diskutim që do kemi ndoshta dhe një çekulibrim të raporteve të kërkesë-ofertë që kemi pasur normalisht edhe për produktet bujqësore. Deri tani, thash, jemi në raporte shumë të mira. Madje, duke parë të dhënat e eksportit, siç u thash, jemi me rritje nga 2019, për të njëjtën periudhë në 2020. Të shohim se sa kjo do ndikojë pasaj dhe se sa gjatë do shtrihet kjo situatë dhe se si do ndikojë në sektor të tjerë siç është turizmi apo shërbimet, pasaj për sigurisht për të pasur dhe impaktin e tyre ndoshta edhe në pjesën e kërkesës për produktet bujqësore. Jo, kuptoj, po keni bërë një parashikim se si do ndikonte nëse do zgjasta. Shikoj, parashikimet është shumë vështirë të bëhen. Askush, asnjë bot, asnjë shkencëtar në botë sot, asnjë ekonomist në botë nuk bën dot parashikime sot. Që të jetë që të themi se sa do zgjasi karantina, se kur do hapen restorantet në Itali, në Francë, në Gjermani, e kështu me radhë edhe në Shqipëri, asnjë nuk e di sot, sepse sikur 2 ditë më shumë të jetë karantina, pra mos funksionoj asnjë restorant në Europë, mos funksionoj asnjë shërbim, asnjë hotel në Europë, ka një impakt domethënës në ekonomi, sepse po e marr tash në impakt në globalisht, por pa diskutim që kjo është një analizë që e bëjmë edhe për produktet shqiptare bujqësore, sepse tashmë produktet shqiptare, produktet bujqësore shqiptare eksportohen në të gjithë Europën. Absolutisht nuk ka asnjë vend sot në Europë që të paktën një produkt shqiptar nuk e ka të importuar nga Shqipëria. Që eksportojmë ne drejt atyre. Ka një pyetje nga publiku përpara se të kalojmë tek çështja tjetër që dua ta diskutojmë së bashku, dhe është çështja e ushqimit. Më vjen një pyetje për ju, Ola, të lutem thuaj ministrit, thotë unë banoj në Tiranë, fermën e blegtorisë kam në Durrës, më duhet të lëviz gjatë gjithkohës, si mund të lëviz se kemi dhe të mbjella tani? Po. E para, në qoftë se do siguronte një apartament apo një shtëpi apo një mundësi për ndërtim në Durrës, unë këshilloj që ai të rrinë në Durrës në këtë kohë. E dyta, në qoftë se kjo është krejtësisht e pamundur dhe këto janë raste sporadike, janë raste shumë të rralla, pa diskutim që kanali nëpërmjet kërkesës lejes policisë që është nëpërmjet i Albanisë apo me shërbimin me SMS, në këtë rast do funksiononte, duke i thënë dhe arsyen që pse ai duhet shkonte pikërisht atje në Durrës për të parë, për të mbjellat e fermës që ka. Dhe arsyeja është arsye fort për që ky person ta marrë lejen. Por thash e mira është të ishte këto kohë pranë, me qënë se aktiviteti e ti nuk
pra aktiviteti ti është 100% i fokusuar tek ferma, kështu që e mira do ishte të shkonte te tonte pranë fermës në mënyrë që mos kishte asnjë lloj pengese dhe mos ishte shumë i ekspozuar mbi të gjitha për marrjen e COVID-19-s, pikërisht nga këto lëvizje kaq të shumta që do bënte Tiranë-Durrës. E qartë, flasim tani për ushqimin, a kuja i ka vazhduar edhe gjatë kësaj kohe kontrollet e veta në teren, zoti Çuçi, nëse po, çfarë ka konstatuar? Po, janë pa diskutim që ka vazhduar, madje ka qenë pjesë e task forces bashkë me policinë, me drejtorinë e tatimeve përsa i përket çmimeve dhe abuzimit me çmimeve në këtë periudhë. Në lidhje me kontrollet edhe brenda mandatit që ka AKU-ja kanë vazhduar kontrollet dhe mendoj që ka qenë një situatë normale për sa i përket kësaj marrëdhënies me sigurinë ushqimore. Nuk ka pasur gjëra të jashtëzakonshme, ka pasur dhe gjopa pa diskutim, lehtësisht mund të shikoni për aktivitetin e AKU-s tek faqja e autoritetit kombëtar të ushqimit, aty janë edhe të pasqyruara edhe kontrollet, ato janë të përditshme në të gjithë vendin dhe pa në asnjë sekond duke mos toleruar në atë pjesë që është shumë e rëndësishme për shëndetin e njerëzve që lidhet me sigurinë ushqimore. E kemi të sigurt ushqimin, domethënë. Po, tashi ne përpiqemi që ta sigurojmë sa më shumë, të jetë sa më i sigurt. Kjo çështja e çmimeve keni. Është një betejë që gjithë bashkë duhet ta bëjmë. Që është një betejë që gjithë bashkë duhet ta bëjmë. Duhet të jemi gjithë bashkë në një front për të garantuar këtë gjë. Edhe media ka një rol shumë të rëndësishëm. Po, ne denoncojmë, ju merrni masa. Edhe qytetarët, edhe pa diskutim. Po. Për çështjen e çmimeve ka patur shumë denoncime, shumë ankesa nga ana e qytetarëve. Si keni vepruar? Sa njerëz keni kapur në shkelje? Ne kemi ngritur një task force për këtë punë, tash përbëhet nga drejtoria e tatimeve dhe nga policia e shtetit. Pa diskutim ka pasur goxha edhe masa administrative. Gjohë për subjekte të cilat tentojnë të abuzojnë. Nuk ka pasur një luhatje të ndjeshme të çmimeve, ka pasur disa momente për disa produkte të cilat marketoheshin si të dobishme për parandalimin e marrjes COVID-19-s, siç kanë qenë agrumet përgjithsisht. Ka pasur një tentativë me disa aksione ne jemi munduar që ta stabilizojmë dhe unë sot nuk kam fakt për hir të vërtetës shqetësim të posaçëm në lidhje me këtë gjë, pavarësisht se rastet sporadike tregojnë që ka kapërcime dhe kërcime jo të arsyeshme të çmimeve, por kemi gjobitur dhe kemi ndëshkuar çdo tregtar që tenton të abuzoj me këtë gjë. Madje kemi bërë aksione dhe në tregjet e shumicës, sepse në shumë raste nga tregtarët e pakicës na shtojnë që çmimi i rritur na vjen pikërisht nga shumica ku ne shkojmë marrim në mëngjes produktin për ta shitur pasaj gjatë ditës në tregjet e qyteteve. Kështu që kemi pasur dhe atje një aksion dhe atje pa diskutim bashkë me organet tatimore, të cilat kontrollojnë të gjithë lëvizjen e mallit të shoqëruar me faturë, që quhet gjurmimi për sa i takon raportit me institucionet e tatimeve, kështu që besoj se ka qenë në kontroll edhe kjo situatë, e cila nuk ndodh vetëm në Shqipëri, ndodh kudo. Në këto situata çdo njeri është i nxitur, çdo tregtar ndoshta nxitet edhe për të rritur fitimin, edhe duke abuzuar ndoshta edhe me çmimet. Ju ndërkohë i keni ftuar qytetarët të denoncojnë diku nëse vërejnë rritje të çmimeve në mënyrë flagrante? Absolutisht. Ajo është absolutisht, ne kemi një faqe të posaçme edhe ka AKU-ja, pra ke autoriteti kombëtar i ushqimit ka një faqe të posaçme që për dit ne marim raportime apo denoncime dhe për dit
Të gjitha raportimet denoncimet shkojnë për verifikim. Çdo ditë, siç vijnë, ato të nesërmen shkojnë për verifikim, apo kur thuhet që është emergjente, që lidhet me një rast flagrant, kur denoncon në mënyrë flagrante, shkohet brenda ditës për ta verifikuar. Pa diskutim, është kemi dhe numër gjelbër, kemi dhe edhe faqen në pjesë të faqes të AKU-s për të denoncuar. Edhe ajo në fakt funksionon, por ajo është në fakt nga burimet më serioze, do thoja unë, në gjithë një vit, më shumë se një vit që jam ministër i bujqësisë, burime më serioze i problemeve që lidhen me ushqimin është pikërisht faqja dhe ajo pjesë e faqes që merret me denoncimet që vijnë nga qytetarët për këto shkak. Në qartë. Zotë i Quqi, faleminderit për këtë komunikim të drejtë për drejtë që patëm së bashku, ju uroj punë të mbarë në vim. Faleminderit, punë të mbarë dhe ju. Faleminderit, ishte ministri...